Po, por shiko, çfarë argumenti do t'ja pun? Angela Nika, përshëndetje. Përshëndetje Stini. U binde që futbolli është i bukur? Jo, e di pse jo, sepse Angela është rasti që vajzat shqiptare janë të bukura. Shumë komplimenti bukur. Jemi në rregull bashkë. Me thënë të drejtë, kur erdhe këtu, pa një dy gocët e vila, tha ç'a është? I thash futbolliste, tha shumë e bukur për çan futbolliste. Ta thon shpesh këtë, nuk e di, ndalon njëri ti është edhe e bukur dhe të luash futboll, po kështu mendojnë. Po, shumë veta e thon këtë gjë, por mendoj që sparkatat e mia dhe goditjet me kokë janë më të bukurat dhe bukuria që transmetojnë këmbët e mia dhe dhurojnë spektakël në fushë, mendoj që është gjëja më e bukur që un kam në veten time. E theksoj. Po, e nisëm shumë mirë. E theksoj sparkata sepse është një mbrojtëse. Jemi mësuar qendër mbrojtëse, jemi mësuar që janë agresiv, ashtu edhe ti agresive? Po. Kam ego, kam karakter, shpirt gare. Po nuk i pati këto, nuk e çadon qendër mbrojtje, duhet ta dish këtë gjë. E bukur. Në fakt Angela ti aktivizohesh me Angela. Do më vrasi deri në fund të Emri im është më i shenjtë nga emisioni juaj. Ka thënë diku, që mos ta gjej këtë përgjigje edhe këtu, do të të thuash emrin e tij. Angela ti aktivizohesh me Teutën. Po. Si ka shkuar sezonin deri tani? Shumë mirë, shumë mirë. Teuta është një ekip i cili është pretendent, një ekip i ri, i hapur tashmë, që vjet nuk ishte edhe shumë mirë, po këtë vit është në katërshë. Edhe fala afërmit tënd apo? Kontribut. Po, është kontribut, kështu që mirë e the Flori, bravo. Po që jo, vërtet jemi në rrugën e dur, kemi marrë hapa gati të mëdhenj, sepse kemi synimet edhe ato gjërat tona të qarta, dhe shumë suksese për ekipin ton dhe ne do ja dalim, do fitojmë. Objektivin e keni për? Katërshën, për të qenë në Final Four. Ka Final Four dhe futbolli gocave? Po. Nuk e di këtë informacion, pas ka ndryshuar dhe aty formula. Shef që nuk e ndjek sa duhet futboll me goca dhe miku im. Por, unë do e ndjek se kam parë diçka shumë virale këtë javë, ka qenë një foto jote pikërisht me fanellën të Teuta, që ka thyer rekord, për momentin duhet jetë 200.000 like tani këtë momente, ndoshta ka kaluar edhe pak. Po, vërtet. Çfarë ndodhi? Okej, ti ke shumë foto futbolli, por kjo ishte rekord te profili jot. Po, vërtet. Por çunat dhe goca që po na ndjekin, mund ta shohit te profili Angelës atë foto ndërkohë që flasim. Një zemër. Atë koment. Jo, po mbaroi faza e parë e ekipit, edhe vendosa që të hedh disa foto për ta mbyllur fazën me buzëqeshje, ndonse e kisha shkruar edhe në Instagramin tim. Dhe vetëm pas disa orësh shoh që mi ishin rritur followersat, kisha marrë shumë like, shumë reposte, shumë share. Dhe thash, okay, jam në rrugën e dur. Pas e bo pin foto, no? 163.000 like, 52 komente, 2097 reshare, 19.300 shpërndarje. Sa të thëm miku im është duhet jetë rekord. Cilat janë reagimet, kanë ardhur mesazhe shumë, besoj. Po, shumë mesazhe. Sidomos edhe nga të huaj, po edhe shqiptarët, sepse këta nuk të lejnë pa gjë gjithmonë. Bashkë me komentet e tyre pozitive, negative, por që gjithsesi janë komente të bukura. Ma merr mendje. Deri te Cristiano Ronaldo nuk ka shkuar. Jo. Nuk ka shkuar akoma. Do doja që të shkonte, po nuk ka shkuar. Po s'ka problem. Ndonjë lojtar i famshëm ka shkruar? Nga kjo foto të paktën? Nuk flas për to temë. Oho. Më shoh komente. Ta marrësh përgjigje pozitive i bie. Po. Lexoni. Shqiptar pa i huaj. Të dyja bashkë. Është the best combo. Si nuk falen më një herë këta lojtarë të futbollit. Ça foto shohin aty te fusha futbollit patjetër. Po dhe për shpirt kur parë to foto thash ti shkruaj dhe unë tani këtu që jam, po jo më. Kështu që me këtë tavolinë më thonë në telefon. Ke pasur nuk e di këtë tavolinë. Jo, është diçka që mua fotot e futbollit më shkojnë shumë. Më shumë sa të foto që mund të hedh në një festë, në një ditëlindje, në një rast festiv. Domethënë këto të futbollit dhe jam shumë krenare për këtë pjesë. Që po e marr famën prej futbollit. Po sepse i ka ardhur pak dhe momenti mirë, sepse së fundmi ka shënuar dhe golin e parë me kombëtaren shqiptare të futbollit, pasi luan dhe me kombëtaren ton, që ndërmbrojtës aty. Po, numri 5. Numri 5, pse numri 5 një më qirallafi? Nuk e di, unë dua që të krijoj histori me numrin tim. Dua që numri 5 të jetë Angela Nikës në kombëtare, të shënoj gola, të bëj gola, nuk mund të them që dua të shënoj shumë, sepse më shumë dua të kem një paraqitje të mirë në fushë, të bëj krenar veten time në radhë të parë, sepse di shumë mirë që puna është kryesorja. Në radhë të dytë, familjen time që më mbështet edhe kombëtaren që është krenari që të veshësh fanellën kuqezi dhe të luash për kombëtaren shqiptare. Pas kemi një gjë të përbashkët bashkë. Jemi të dy me Realin. Jemi kundra Barcelonës. Ajo është perfekt me vetë. Mbyll emisionin, mbyll. Jo, miku im, as pak, tani fillon pjesa më e nxehtë e emisionit. Shpesh kam parë komente apo besoj edhe kur janë nëpër tribuna thon ajo lojtarja e bukur. Atë vjen pak i natë që të cilëson gjithmonë si e bukur edhe ndoshta. Pastaj na pa neshën bashk. Kam parë futboll gocash? Jo, pastaj na pa neshën bashk që ke qenë. Madho.
Don't worry. A të vjen pak inat që thonë gjithmonë lojtare e bukur dhe ndoshta nuk shohin më shumë atë paraqitjen tënde në fushë. Okej, kjo është pak thik me dy presa, sepse në fillim fare shohim si një futbolliste e bukur, pra që simbolizon edhe atë qenien femërore. Jo dhe atë pjesën që kjo paska një hije mashkullore, shko si është në fushë si mashkull, por që preferoj që atë pjesën time të aftësisë të mia të teknikës, të luftës sportive ta transmetoj si atë mashkullore, pra të jem në të njëjtën pozitë, ndërsa pjesa e bukurisë është një plus që shikon një person tjetër që si një figurë publike e bukur. Këta. Angela është në fakt vetëm Angela se më të çmende. O ti do të trosh edhe një herë do të vrasë. Ke edhe Angela. Jemi dy kartona të verdh. Jemi dy kartona të verdh. Po, dhe me të kuq, mirëpafshim. Angela në fakt është vetëm 18 vjeç. Pra shumë herët në fillimin e karrierës së saj, por pse e nisi futbollin dhe ku do ta përfundosh? Deri ku do të shkosh në futbollin? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Futbollin e kam nisur në fakt sepse unë e shihja shumë futbollin. Aq më tepër që e kam pasur dhe një imponim nga babai im që ka luajtur dhe ai me Skënderbeun. Pas ka traditë familjare pra. Po. Të lutem shumë. Çfarë pozicioni? Edhe babi ka nisur sulmues dhe më pas e ka mbyllur në pleqëri, babi më fal, por qendër mbrojtës. Realiteti goditi. Ose është still botës, është 45 vjeç, kështu që. Okay. Po që Ja Ronaldo akoma titular. Ta çon Ronaldo me Ronaldo. Po them për pjesën e pleqërisë në futboll. Kështu që çfarë moshë paga shumë nisë? Në moshën 14 vjeçare, 13-14. Ke dashur gjithmonë mbrojtëse apo edhe ty se babai të transferuan nga sulmi në mbrojtje? Jo, unë e kam dashur vetë këtë pjesën, sepse kam parë këto sparkadat, ashpërsinë, goditjet me kokë, këtë pjesën fizike, domethënë kam qenë shumë e fortë. E ke parë nga kush? Kë ke kështu pikë referimi? Nga trajnerët apo nga në një lojtar i famshëm, me që ke vënë res sparkata dhe me lojtar dhe kështu. Po Van Dijku, Ramos e këto. Se ta Van Dijku në parin. Mendoj, ma thiu zemrën në parin. Doja të thoshë Ramosi. Që qenë 13 vjeç Ramosi ka qenë. Ramosi, po. Po ku do të shkosh me futbollin? Çfarë do të arrish? Unë dua që të luaj në fusha ndërkombëtare dhe me Realin. Okej, dhe me Barcelonën. Edhe me Barcelonën dhe me Realin? Jo. Dua që të luaj me Barcelonën, sepse kam thënë shumë Barcelona. Wow. Okej, dua të luaj me Barcelonën, po jam shumë fan të Realit. Ti je tifoz me Realin do të luash me Barcelonën? Po, sepse në nivelin e femrave e shiko pak. Okej, love you. Po në nivelin e femrave Barcelona është më lart. Okej, tani është realitet, por është i hidhur, jo i hidhur, është realitet. Po niveli i çunave? O, dëgjoni, mos u lodhni kot. Po e marrin premtimin tani. Është premtim që do marrim tani, do luaj me Realin dhe kur ti bëj gol Barcelonës do festoj me Shqiponjën. Është premtim që do japim. Po, premtim. Okej. Do të presim ditë do themi ka për parë tek ne. Çfarë do më shumë? Angela je me Real Madridin apo jo? Po. Dhe me Lamine Yamal lojtar të preferuar. Po. O zoti i madh. Jam pa kontradiktore, e di. Jam kontradiktore, po tani nuk kam çfarë bëj. Edhe akullore dhe çokoladë. Tani si mund ti jesh me Realin dhe preferon Yamalin? Shiko pak tani. Që e vogël vërtet Reali ka qenë skuadra ime zemrës. Dhe është akoma. Ndërsa për shkak të moshës, duke ditur që Yamali është në moshën time 18 vjeç, duke parë edhe me Spanjën me të gjitha. Moshatar. Po, është moshatar dhe është yll bota, është talent i lindur. Kështu që Vazhdo. Ama i ke burma të, po i ke burri, i ke çoj. Ma preku pak zemrën. Tatura të përbardhës aty ti. I ke çoj që dhe tifozët e Realit, dhe tifozët e Realit adhurojnë Barcelonën. Nuk e adhurojnë. Jo, nuk e adhurojnë tani. Nuk e adhurojnë miku. Nuk e adhurojnë. Tash mos sa fut kot. Ai është përbardha dhe ka 7 xhuxha të rrotull. Se pëlqeu shumë krahasimi, tani po e mendoj. Yamali është 18 vjeç. Edhe ti je 18 vjeç. Moshatar. Do ta kopjosh pak Yamalin për në fushë. Jo për karakter, se nuk është mirë puna aty. Po, do ta kopjoj, është i vogël, është një talent i lindur, po ecë shumë, mendoj që është në hapat e dur, do ecë shumë më shumë, dhe pse jo që t'jem dhe unë në hapat e ti. Tani, hipotetikisht, po t'ishe si Yamali aktualisht, me ato lekë që ka i, do e bëj edhe ti jetën si ai? Pyetje e bukur. Unë ta them burra që po, edhe më keq. Unë po t'isha shoferi autobusit, po shoferi parë, shoferi që subvencionat të parin, do kisha bëj jetën 2 herë më keq. Po ti Angela? Po. Po. Më pëlqen, është gotë sinqert, pëlqen. Kalojmë pak. S'po bën ndonjë nam të madh. Ka shpëtuar disa gjëra. Po shijon jetën. Po e shijon jetën. I freskët është ceremonia e topit të art për futbollin ton.
ku prezente ishte edhe Angela që shkëlqeu tapetin e kuq dhe jo vetëm. Faleminderit. Por unë dua të ndalem në tjetër gjë. Okej. Angela, edhe pse ka pasur sezon shumë të mirë me të utën, nuk e fitove dot çmimin talenti i vitit. Po. Tani, e para. Të pyetjet me shpec. U kam vërtet të pyes. Kishe pritshmëri dhe a u zgënjeve që nuk e more ti topin talenti i vitit? Tani, ceremonia e topit të artë është një ceremoni shumë magjike. I bëri qok atje. Jo dua shumë, por Tani, që jam zhgënjyer dhe më kam mbetur hatri, po sepse unë e meritoj që të jem te talentet e vitit. Sepse kam thënë shumë, si për ekipin tim, ashtu edhe për kombëtarët. Ti thua paktën ti isha nominuar. Po, ti isha nominuar. 10 isha nominuar apo jo? Po, 10 isha. dhe këtë vit nuk nominuan. Po, aq më tepër që bëra edhe një gol me kombëtarin, thash që është edhe kjo golin e sezonit. Dhe thash që është edhe një rast shumë i mirë, po, një aspekt plus, aq më tepër që kam dalë edhe në emisione të tjera duke promovuar veten, aftësitë e mia, këto. Dhe mendova që këto, do thënë përpos kësaj pjesës së emisioneve, unë po flas për veten time në fushën e vlerët nuk kam dhënë. Dhe mendova që do isha, pastaj për ta fituar, po. Unë e di, dua të bëjmë çdo ditë versionin më i mirë i vetes time si në fushë ashtu dhe si njerëj. Dhe në fushë mendoj që e kam dhënë veten dhe pse jo edhe për të dalë talenti i vitit. Por nuk kishe as e nominuar. Po, as e folur me njëri, i ke thënë kujt. Ti mendon që ndikoi diçka apo thjesht? Jo, nuk e di. Nuk ajo po thotë vëlla që unë në fushë kam bërë gjërat. Patjetër, prandaj nuk e pyetur. Po. Ke fol me njëri ku diun qof nga klubi, qoftë ka arsyetuar kush ose pse? Nuk preferoj që të flas me njëri, për ata e din shumë mirë sepse unë jam pjesë e kombëtarës, jam pjesë e një ekipi, ata ndiqen në çdo rrugë, ne kemi edhe këto step by step që na shohin në çdo ndeshje, kështu që mendoj që pjesa më e bukur është që ata e shohin. Tani pyetja është, për topin e artë të çunave dhe talenti i vitit çunave kanë votuar në dijenin time kapitenët dhe trajnerët. Shu ka qenë dhe për femrave? Po. Pra, që ka punë brenda. Ka litroj. Pastaj bër pa kolegët edhe për ndoshta për xhelozi ose kush ka pas më shumë isi. Gëzuar për Angelën. Gëzuar. Tani unë do kaloj pak te futbolli i çunave, të kombëtarja. Ti e ndjek shumë futbollin apo jo? Sigurisht. Ne kemi profesion plus që është edhe arritje e çunave. Patjetër. Ëndra për botror. Më fal, ndjek edhe kështu jashtë jo kur nuk luan vet? Po, sigurisht, po. Jo, se ka tipologji të ndryshme. Unë është drejt kjo. Sport nuk e ndiq atë sportin që bëja vet. Kombëtarja e çunave. Jemi në prag të botrorit. Besoj e ke ndjekur gjithë fushatën e kualifikimeve. Sigurisht. Çfarë ka qenë për ty gjë më e bukur në këto eliminatore? Gjëja më e bukur dhe momenti historik është kur ne e mundëm Serbin. Goli i ri Manaj në të njëjtin minutë që e humbi penalltin që unë isha prezente në stadium, në të njëjtin minutë shënoi dhe super golin. Kështu që proud to be Albania. Po momenti më i keq i këtyre eliminatoreve. Hanjer. Kemi pasur vetëm momente të bukura. Faleminderit. Penalltia e humbur me Serbin këtu. Shko pak, nuk mund t'i vesh shumë faj. Sepse jam lojtare vetë në fushë, ju keni luajtur vetë, kështu që është diçka që nuk zgjedh. E do ta bësh apo nuk do ta bësh? Është presion. Ti je lojtar të marrë gjithë atë përgjegjësi mbi supe, do të thotë shumë. Kështu që nuk ndihem as pak keq dhe askush nuk duhet të ndihet keq në lidhje që ai humbi penalltin, është njerëzore. Duke qenë se futbolli në Shqipëri nuk është se ka atë, po themi, përhapje që ka futbolli femrave në Shqipëri. Dhe sapo dhe rastin e ri Mana që ishte presioni penalltis, kur luan vetë në fush, edhe me shoqë keni presion? Sigurisht. Keni, Po. Unë gjithmonë kam shumë presion. Në çdo lloj ndeshje, mjafton edhe me ndeshjet me karakter më të ulët, se mund të ketë si ekip, unë kam shumë presion, nuk e di. E marr atë ndeshje, do thënë me seriozitet më të madh, them ua si do luaj tani, çfarë do bëj, sepse kam 6 vite që luaj futboll. Është prapë ajo aq më tepër me kombëtarin shumë. Unë dridhem që në momentin që këndoj himnin. Është emocion më vete. Më i madh, patriotik. Po. Tani shumë veta e paragjykojnë futbollin e gocave, thonë që nuk vlen si futboll, janë ekipe dota. I urrej, është një gjë që është e pa kuptim. Të thuash që aq më tepër pyetje që ja. Ma mos se një nga ata që mendon. E mori të kuqen, duhet të vaj, të lutem. Jo, ka dalë. Shiko, më vjen keq, nuk fola. Po abuzoni mbi mendimet e tij. Ka thënë episode të tjera ata nxjerrën. Jo, pse? Thjesht flet më shumë se fjalët, po. Por çfarë mendon që është gabim që paragjykojnë futbollin e gocave? Unë mendoj që një person, po them një mashkull që thotë që femrat nuk luajnë futboll ose nuk dinë femrat, vajzat nuk dinë të luajnë futboll, nuk janë për futboll. Futbolli është për meshkuj. Më fal pak, mirëpafshim, nuk mund të flas me ty sepse ti e ke mendimin shumë të ulët. Më fal që të ofendoj, por shkon edhe nga erdha. Ore më fal, ai s'po mendosh do ishe e gatshme të dilë duel 1 kundër 1 çuni.
Ua, Futboll. Që tani. Se po mendoja pyetjen tjetër se u bë dhe ligji, e ke parasysh? Ne kemi edhe një ndeshje tani të mërkurë me çunat. Me çunat? Po, me çunat që bëjmë këto miqësoret, po. Ndeshje miqësore. Të Utës? Po, të Teutës. Kështu që mos të vi çudi kur të kesh ndonjë kështu në një sparka, ndonjë hedhje në ajër, ndonjë nga Jo, këto. do shkoj ta shoh. Edhe unë për ne pa pres ku do e bënin Durrës? Në Durrës. Do ta mërkurën. Po. Se nuk ka pak Jo fizikë, nesër pas ka parë. nesër. Tani si femrat jo vetëm, po edhe ne, po edhe femrat shquhen si një karakter emocional. Po. I ndjesëm. Nuk po të pyes për herën e parë, po të pyes për herën e fundit kur ke qarë për futbollin. Qofsh ti vetë në fushë ose qofsh që e ke parë diku. Po, isha tani erën e fundit në grumbullim me kombëtaren dhe ndeshjen e dytë. Ndeshjen e dytë që e kisha kundra Slovakisë. Po. Dëmtohem tek fundi i pjesës të parë dhe dyshosha për një mini frakturë në pjesën e trinës. Po, edhe për ACL-n. Po ndërkohë Po. Pas drejt pra. Që nga frikshme çukur dëgjon. Jo, vërtet ishte një dramë shumë e madhe. Dhe aty u ndjeva shumë keq sepse ne po luanim, po bënim një ndeshje shumë të mirë. Ishim në hapa shumë të mirë dhe Slovakia është një ekip që është vërtet ka potencial dhe ka vlera si ekip. Kështu që më thanë që duhet të dilja. Sigurisht që kam thënë që jo, nuk mundem dhe nuk dola. Vazhdova sepse i bëra ato testet e gjuri dhe kisha gjurin okay. Pastaj për pjesën e trinës nuk e vrava mendjen shumë sepse thash që është diçka kalimtare. Dhe kur luaj dhe pjesën e dytë, pastaj ishte te minuta e 60, nuk mundesh ato sepse largova edhe një top me trin, aty e bëra më keq dhe aty vetëm kam qarë në fushë dhe kam thënë që si e lashun ekipin e balt. Jo, ti bravo një herë për guximin që vazhdove të luaje. Po. Dhe kam bërë kundra çdo lloj doktoreshe, fizio, trajnera. Kam thënë që do ta vazhdoj. Do ta vazhdoj sepse është kombëtarja në fund të ditës. Po nuk që për të kombëtarja e çunave. Me këtë lloj guximi. Futbolli është sakrificë. Mbi të gjitha është sakrificë.